moderatorja bukuroshe Kiara Tito sapo ka ëmbëlsuar ndjekësit e saj të dashur duke publikuar një moment të jetë të ëmbël me bebushen e saj të adhurueshme Luna Mari që gjithmonë di se si të rrëmbej vëmendjen me gjithçka që ajo bën. Edhe këtë herë e vogla e familjes Elli duket se ka arritur të godasë zemrën e shqiptarëve madje me një veprim të jetë të bukur dhe që përcjell si të qeshura ashtu edhe shumë emocione dhe dashuri. Në foto Kiara ka zbuluar se çfarë bën vogëlushja e saj dhe çfarë zgjidhje mendon t'i jap ajo. Duke e marrë me sportivitet, Kiara shkruan me humor: "Ky fëmijë që nuk I mban çorapet as 2 minuta veshur. Do ja ngjis me skoç u pa puna." Të gjithë mbështetësit dhe dashamirësit e saj kanë reaguar menjëherë por sa e kanë parë foton e moderatores bukuroshe ku shfaqet Luna dhe kanë vërshuar me qindra mijëra komente dhe mesazhe të bukura e të veçanta që duket se kanë transmetuar një energji dhe shumë dashuri tek njerëzit. Ky postim ka shkaktuar reagime të shumta dhe komente të dashura nga ndjekësit, të cilët e kanë cilësuar Lunën si një fëmijë plot energji të mirë dhe me një karakter të fortë që I mbërthen të gjithë. Kjo foto ka bërë që njerëzit të qeshin pafund dhe të mbushen me shumë ndjesi pozitive. Duket se e vogla e familjes Elli ka një vestë të keq me çorapet që nuk I mban dhe I heq gjithmonë. Kjo ndikon edhe tek moderatorja bukuroshe Kiara Tito, e cila duket se nuk di çfarë drejtimi t'i jap kësaj situate dhe kësaj çështjeje. Me siguri Luna do vazhdoj të mos I doj çorapet si të gjithë fëmijët e tjerë. Dhe kjo është pikërisht ajo që e bën të lezetshme dhe tepër të mirë. Si dhe që ta duan të gjithë njerëzit të cilët e shohin dhe e ndjekin me shumë dashuri. Kushdo që e ka parë nuk ka mundur të mos e komentoj këtë veprimin e papritur që bebushja e adhurueshme Luna Mari bën. Me siguri kjo foto ka ngjallur një sër reagimesh dhe ka bërë që të gjithë ta pëlqejnë. Si përherë princesha e fenomenit Shkodran Luiz Elli dhe moderatores bukuroshe Kiara Tito ka pushtuar rrjetin ndërmjet detajit kaq të bukur që Kiara ka ndarë me ndjekësit dhe dashamirësit e saj. Kjo foto që Kiara ka publikuar po bën xhiron e rrjetit dhe po pëlqejet jashtëzakonisht shumë. Luna Mari po rritet dita ditës dhe çdo moment I tillë me familjen e saj nuk ka se si mos të ngjallë reagime dhe të shkaktojë emocione dhe shumë ndjesi të bukura e të veçanta. Ajo vijon të mbetet qendra e vëmendjes në të gjithë Shqipërinë dhe përtej saj.